javtën barë, mirë se vini në Vila 24, edhe sot ju falenderojmë që zgjidhni ta nisni ditën me News 24 dhe në shoqërinë tonë. Ndër të tjera, si fillim, për t'i kthyer përgjigje pyetjes, çfarë të gatuaj sot për drek? Ida e ka nisur me aromë të mirë këtu në kuzhinën e vilës tonë. Mirë mëngjesi. Me aromë të mirë, me aromë duke skuqur qepën, por nga ana tjetër kemi mollët edhe kanellën. Po, e di. Do të përgatisim dy receta, një të kripur dhe një të ëmbël, dhe siç ju pata thënë edhe në një punta tjetër, kemi këto petët sfoliatë të Neranzit, të cilat janë fantastike. Ne e testuam, ishin shumë të mira. Dhe sot do të përgatis një recetë tjetër me një petë që na mbeti çdo ditë sfoliat dhe ne po. Në ambalazhin që ju shihni janë dy petë dhe mund t'i përdorni petët sfoliat si për receta të kripura edhe për receta të ëmbla. Ida e testoi me një recetë të kripur dhe ishte fantastike. Pra ne edhe përmes kamerës arritëm të lexojmë të shohim atë gjalpin që ishte pjesë e petës sfoliat e vendosi tjetër në frigorifer, sepse peta sfoliat e do pak të ftohtën dhe sot do ta përdorim atë për një recetë të ëmbël. Ndërkohë Ida ka për recetën e kripur, ne po do të bëjmë një tavë e cila ka patate dhe ka kërpudha në përbërjen e saj. Jam duke skuqur një qep të madhe, të cilën e kam prerë në feta të holla. Dhe këtu të qepa do të shtoj edhe 500 gram kërpudha, do të rris temperaturën ndërko që kërpudha të skuqen mirë, dhe do të shtoj edhe pak vaj akoma, sepse e dim që këto e thithin vajin të gjithin, me gjitha të jo dhe aj shumë, dhe do të gatuen pastaj në tavë bashkë të gjitha, kështu që nuk ka problem. Ndërko, këtu kam 1 kg patate, patate të prera në feta dhe të skuqura. Si rezistuan patate të skuqura, mirë që është ende herë, sepse patate të skuqura, sigurisht që i pëlqejnë të gjithë. Kjo është vetë pjesa e parë e procesit të punës. Kam bërë edhe një gjë në fakt që nuk i kam skuqur deri në fund, se po ti kisha skuqur do t'i mbaronin që të gjitha. Dhe do të përgatisim tavën e cila do t'jetë në këtë formë. Do të shtrojmë një shtresë me patate, pastaj një shtresë me kërpudha, djath. Patate, kërpudha, djath, patate, dhe më thënë sa të mbeten, ka marrë edhe tavën. Të ta shikojmë me sy, nuk është e thënë që janë kaqë shtresa edhe pikë, janë tre, janë katër, a përsi shtre shtresa. Dhe nga lartë do të shtëm një krem të cilin... Shkush një mëte për patate, se sa nevojiten për recetën, si gjithmonë, por ato që do të përgatisni për këtë tavë, nuk duhet të skuqen deri në fund, sepse do të vijojnë të gatuhen edhe me pjesën tjetër të përbërësve. Çfarë shije sot për drek në shtëpinë tonë? Pak spektakël nga shefja. Urojmë të mos kemi incidente, se zakonisht shoqërohet me ndonjë incident të lezetshëm në kuzhinë. Të shkojnë kërpudhat, të shkojnë kërpudhat poshtë, i kam lënë kështu në feta të mëdhaja, të shkojnë kërpudhat poshtë që të skuqen dhe të dalin qepët, pra ndaj e bëra këtë lëvizjen me dorë, dhe do të përgatisim një krem, të cilin, kjo është e veçanta recetës, është kremi me semola, që ju e gjeni semolan, këmë pysni gjithmonë në dyqanet, në randzi, në nëmërtimi si migdal i hol. Dhe me të mund të përgatisni dhe kremrat e pasticërisë edhe atë të ati byreku të ëmbël me qumësht që përgatisun, që kemi bërë edhe këtu me shërbet. Dhe... E drejt, janë disa ëmbëlsira që kërkojnë veçanërisht këtë mjel, mjelin semola. Dhe sigurisht makaronat. Dërkojnë dhe recetat të kripura dhe makaronat. Makaronat e kanë, kjo është mjeli i makaronave. Nëse do të përgatis një makaronave, do t'i shtoni 100 gram mjel gruri, 00, që është për përdorim të përgjithshëm, dhe duan edhe 50 gram me doemo semola. Gjysmën e sasis. Dhe gjithashtu dhe dy vez, kaq, kjo është dhe pa krip. Kjo është receta e makaronave. Kaq thjesht, ne kemi gatuar në shtëpi dhe kanë dalë të shkëlqyera. Me gjitha të esilip në vëmëndje për të akutuar, se sa e rëndësishëm është të gjeni produktin e duhur, për bërësit e duhur, për një rezultat të mirë. Ida sot ka ndalur në dyqanet në Ranzi dhe ka marrë produktet e nevojshme për të përgatitur këto dy receta të shishme, një recet të kripur me të cilën kemi nisur nga puna dhe recetën e ëmbël që do të realizoj. E keni parasysh si thuhet për disa receta, ua sa hape mbyll sytë edhe ishte gati. Sa hape mbyll sytë gati. Është do të bëjmë burek, po. Një recetë të tillë që shpejt e shpejt është gati plot shije. Atëherë Bruna këtu po shtoj qumshtin, sa të ngrohet pak dhe do të shtoj edhe mjellin semola, gjithashtu dhe 70 gram gjalp. Do t'i trazoj bashkë dhe në këtë formë ne do të bëjmë atë kremin.
që do t'ja shtojmë gatimit tonë dhe pastaj do të shtoj edhe dy vezë të kremi dhe do dali shumë shumë i mirë. Do t'ja shtojmë tavës dhe do t'a tundim që të shkojnë në gjithë pjesën dhe sigurisht kur të gatuhet do t'a lëmë që të ftohet për të ftohet mirë, do me thënë edhe 2 orë ndoshta, e gatuem 12 e ham në orën 2, në mënyrë që të dalit copë, do tjetë e ngrotë sigurisht, por nuk do të shpërbohet kur ju të avendosni në pjatë. Kjo është ndër ato receta ideale, kur nuk keni kohë të gatuani për ditën e nesërme, për drekë, sepse keni një paradite të ngarkuar, do tjeni jashtë të pise, për gatisni në darkë edhe e shioni në drekë më së miri. Një recetë e shkëlqyer që vjen nga Ida Si, është Ida, fantastike, receta e kripur, tani të shohim recetën e ëmbël. Këtu kam 2 moll mesatare, të cilat i kam prerë në copëza të vogla, dhe tek moll do të shtoj edhe sheqerin kaf. Po, por edhe si që shikni në planin ton të punës, janë pak përbërës e shumë shije, përbërës i kombinojnë në mënyrë perfekte me njëri tjetrin, si që është moll, sheqer, kanel, ara, karorët në përgjithësi, por unë përshoj që ke bluar arën, apo jo? Po, po, e kam bluar. E ke bluar? Po. Një verdh veze, më duket atë? Një verdh veze për të lyer brumin. Dhe plur pjekës është, apo sheqer plur? Jo, sheqer plur, të cilin do të apërdorim në fund pasi të jenë ftohur, do t'i spërkasim nga lartë me sheqer plur me do e mos. Me do e mos? Po. Se ka disa procese që edhe mund t'i bëni, edhe nuk mund t'i bëni. Në këtë rast, sheqerin plur me do e mos. Do t'a shohim se... Atëherë, do të shtoj edhe arat, mund të kemë edhe më shumë bushje, mund t'i bëni edhe me byrek të vejgjel, por mund t'i bëni edhe një byrek si tip strudeli, dhe do dali shumë i mirë. Po edhe në këtë rast, kjo recetë që ti propozon është e thjeshtë edhe të merë pak kohë, kështu që nuk mendoj se duhet eksperimentuar, kur disa receta janë të suksesshme, janë të mira, janë të suksesshme, nuk ke pse të gjesh alternativa në mes. Atëherë, byrek sfoliat me moll, një pecë sfoliat, 2 moll, 4 lukë sheqer kaf, kanel, 100 gram arra, një verdh veze, sheqer pluhur, si që thamë, pak përbërës. Atëherë, dhe do të shtoj edhe kanelën. Po. Ndërkohë do të më duhet të shoh pak edhe kërpudhat, nëse janë gatuar. Po, nuk janë gatuar ende. Ja, ti tund pak. Pa tjetër. Duke qenë se e largova nga pjanura, po lëshojnë pak atë lëngu, pra ndaj duhet të mbahet temperatura e lartë. Atëherë, këtu, vazhdojmë me recetën e ëmbël. E keni një recetë shumë të mirë, nëse donit i merë një me vete, e theksoj këtë sepse më kërkojnë gjithmonë receta për t'i marë me vete në punë. Por është edhe një mëngjes ideal. Kjo është një mëngjes ideal edhe për ta përgatitur në mëngjes, edhe për ta shijuar të ngrohtë. Gjëja e parë që bëni është shpejt e shpejt, mollën e grirë, shtoni arat, sheqerin, kaf, me sheqer të bardhë, mund të bëhet, besoj? Po, shkon më shumë me sheqerin kafe dhe përveç këtë lloj sheqeri kafe që unë kam sjellë këtu, te dyqanin në Ranci gjeni një shumë lloj shmëri ka sheqer kane, i ka të gjitha llojet e sheqerit kafe, kështu që kur alternativa pra kur i kemi, atëherë shpejt e shpejt i bëni bashkë, vendosni në furrë, merreni me pjesën tjetër dhe në fund shijoni këtë ëmbëlsir të shkëlqyer për ta nisur ditën me humor të mirë. Edhe petën, ato receta që cilin humorin. Edhe petën që e tham është e rrethuar, ja ta heqim nga të gjitha anët me qese. E mbështjellim në mënyrën perfekte. Dhe nëse ju përdorni gjysmën tjetër, mund ta vendosni prap, ta mbështjellni me qese dhe ta vendosni prap në ngrirje dhe ta ripërdorni. Atëherë, pruna do ta ndaj, por do t'rregoj edhe një gjë tjetër, që ne e tham atë ditë që e përgatitëm për herë të parë, që përdorëm për herë të parë më sakt petën sfoliat, mënyrën se si mund të bëjnë kruasa në shtëpi, që është shumë ekolajt. Po, se në të njëjtën ditë ne përgatitëm edhe recetën e ëmbël me kruasan, me gjitha të përzonjat që nuk nga kanë ndjekur. Atëherë, unë po marrë vetëm një petë dhe do t'a tregoj këtu. Ja. Kështu dhe e presim në mes. Pra si një trekëndë shkon të drejtë. Mos të na iki as një pjesë të na shkoj dëmë, e rotullojmë dhe ja ne formuam kruasan të vejgjel në këtë formë. Kështu. Thjeshtë e thjeshtë. Thjeshtë fare. Pak nëse do donim që të vendosim brënda, pak qokolat ndoshta. Po, pak qokolat, qokolat me shiko, po pra qokolat. Qokolat nga ato që janë në formë kopsash, ato kopsat e mëdha që i gjejmë në dyqanet në Ranci, sepse janë të të gjitha formave. Ja me bindur që i kanë memorizuar, a i shpesht, a i ke propozuar, i ke sjellë në recetat të ndryshme.
Atëherë, ja, kështu e preva. Po. Po pse e preve kështu? Sepse do bëjmë byreçkat e vogla me moll. Atëherë. Pati shohim. Do të më duhet pak ujë. Patjetër, po. Nuk tu kam kohë, po hesh një sekretë me një pikë e kripur Ida. Po, që të mos na dalë situata nga kontrolli edhe nga ana tjetër, se u fokusuam tek receta e ëmbël na makniti, por unë mendova se do të bënim diçka të shpejt fare, siç ishte peta sfoliat, e vendosim. Po, edhe ashtu e bëjmë. Gjithë masën e vendosim brenda edhe e bëjmë edhe atë bruna, e thash unë që mund ta bëjmë edhe ashtu, por që janë më të lezetshme këto të voglat. Edhe për të marrë me vete, po, janë më të menaxhueshme. Për të marrë me vete, po. Edhe janë edhe më të bukura sepse kështu mund t'i përdorni edhe si një ëmbël sir për servirje, kur ju vin miq, keni një pecë sfoliat, merrni pak moll dhe e bëni gati, arra moll dhe është gati ëmbëlsira. Atëherë nga brenda e lyej me të verdhën e vezës, po, në mënyrë e kam holluar në fakt. E lyej kështu në mënyrë që të ngjisi peta dhe mos të hapen, por duhet të bëjmë kujdes në këtë rast që mos të shtojmë shumë bushje sepse janë të vegjël. Pikërisht atë. Nëse e merrnim, po, nëse e merrnim, mund t'ja shtonim të gjithë mbushjen. Këtu nuk shtojmë shumë sepse këta do të hapen gjatë pjekjes. Ja ta shohim se si e bën mbylljen që mos të mbylljen me buzët e një pironi. Që sa po the, të e kam hapet, gjitur, se ne nuk po, duam që të hapet. E kam gjitur, në fakt i kam vendosur dhe të verdhën e vezës dhe me të verdhën e vezës bëhet ngjitja shumë mirë. Këto mund t'i mbushim edhe me çokoladë nga brenda, përveç se me moll, po, me moll, me fruta, mund t'i bëni edhe me pjeshk, duke qenë se po vjen edhe, domethënë tani kanë filluar kanë dalë pjeshkët nektarinat apo me dardh pak më vonë, me luleshtrydhe. Në fakt luleshtrydhe do të lëshojnë shumë lëng, por prapë të mira do dalin, do ta kenë shijen fantastike. Pra ju zgjidhni frutin e preferuar, nëse dëshironi, mbushja është diçka që e realizoni sipas fantazisë edhe sipas shijes tuaj. Megjithatë, unë do t'i qendroja këtij kombinimi që Ida ka sjell sot, është i shkëlqyer me moll, me kanellë, me sheqer kaf. Duket perfekt, ka aromën e mirë dhe ja, thjesht e mirë. Dalin dhe shumë të bukur. Nga lart pastaj, pasi ti ke vendosur që gjithë në tavë do t'i luajmë me të verdhën e vezës, që do më mbetet. Bruna, unë do t'a heqë atë tani. Duhet hequr, po. Hajde këtej ti. Po, po. I kanë ti dhe hajde këtej. Po. Në fakt, me që e kam këtu, po i vendos direkt në tavë. Dhe ftojnë edhe më shpejt në këtë mënyrë dhe... Nuk është ajo tava në cilën do t'i vendosësh jo. Të gjitha stresat, ja, kam aty pas tavë. Vogël. Është pak më e thellë dhe këtu do të kaloj qumështin me njëherë. Ky është ngrohur pak dhe unë do t'i shtoj semolan dhe do t'a trazoj, po, gjithkohës që mos të më ngjitet. Kështu, bukur. Dhe do të shtoj edhe gjalpin. Edhe gjalpin. Jo, dhe gjalpin bashk dhe do të gatuhen bashk, shumë i thjeshtë si krem. Shikon që bëhet shumë kolaj. Më thjeshtë se kaq. Shto qumësht, miell, semola, gjalp, tre përbërës. Qëndrojmë aty duke e trazuar që të mos që të marr një trajt të kremit edhe të mos krijoj kokriza, të treten shumë mirë tek njëra tjetra dhe do të jetë kremi gati. Për pjesën tjetër të përbërësve, ne u atreguam, puna ka nisur me patatet e skuqura, qep edhe kërpudha që janë zbutur e janë gatuar. Tashmë na kanë mbetur vetëm pak përbërës të tjerë për t'i vendosur. Nga ana tjetër, hapas hapi e patë se si realizohej hapas hapi. Dy hapa ishin për një ëmbëlsirë të thjeshtë fare që e realizoni në shtëpi tuaja, një alternative shkëlqyer për pasdites, për mëngjes, për ta marrë me veten në punë, për t'ua dhënë fëmijëve në shkollë, nuk do ta refuzonin kurseci. Shkojmë njëherë në një hapësirë publicitare, fjala për Departamentin e Informacionit të News 24 dhe ne rikthehemi për të treguar recetën e kripur sepse për të ëmbëlën e treguam tashmë, kur të rikthehemi do të jetë në furrë duke u pjekur. Rikthehemi në kuzhinën e Vila 24 me recetat e shkëlqyera që Ida propozon sot për ju, ka një aromë kaq të mirë në kuzhinën tonë. Sepse jam pjekur byrekët. Dhe ne po dhe me kanell, të lutem ta evidentojmë. Dhe me arra, dhe po pres pak që të ftohen, në mënyrë që të shtoj edhe sheqerin pluhur nga lart dhe do dalin fantastike. Se si shta Ida, sheqeri pluhur duhet
me do e mos. Me do e mos. Atëherë, këtu kemi atë kremin me semola, që ne përgatitëm me qumësht. Po. 700 ml qumësht, 100 g semola, 70 g gjalp brënda, dhe tani do të shtoj kripën, dhe do të shtoj edhe dy vezë. Kremi shftohur totalisht, nuk duhet që ta bëjmë në krem të nxehtë, sepse vezët do të piqen. E drejtë do të gatuhen aty. Do të gatuhen edhe do të dalin me fije të shëmtuara, nuk do të tretin mirë. Do të marrin atë trajtën e bukur të kremit. Ne kështu e tresim totalisht vezët, i tresim të dyja në krem dhe dalin shumë të mira. Atëherë. Të heqë këtë dhe erdha një sekundë. Kujtojmë edhe një herë se si nisi përgatitja e kësaj recete, para prakisht Ida skuqi patatet, por jo deri në fund, sepse ato do të vijojnë të gatuhen me pjesën tjetër të përbërësve, me kërpudha të cilat u zbutën me qepët. Me qepët, Sekreti ishte që t'i gatuajmë në temperatur të lartë. Ju ndërko po shikni edhe një herë të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur një tavë me krem semola, 1 kg patate, 500 g kërpudha, 250 g djath miks, kaçkavall dhe guda, 1 qep, 3 lugë gjalp, vaj për skuqje. Kjo është pjesa e parë e procesit. Po, pjesa e parë e procesit dhe këtu tani kam. Të përmbledhim edhe kremin një herë Ida dhe pastaj i vijojmë në procesin. 700 ml qumësht, 700 g gjalp, 70 g gjalp, 100 g semola, të cilat i vendosim bashk dhe i zjem derisa të trashet masa, por nuk duhet të trashet shumë, duhet jetë e ujshme. Pas i ftojnë, i shtojmë dy vezet edhe kripën që ju atë regova se si e përgatitëm. Atëherë, tavën e kam lyer me vaj ulliri dhe po i shtoj këtu larë dy lugë galet, thjesht sa për të krijuar atë korën poshtë. Dhe, ja, kash. Do të vazhdoj me njëherë me largoj pa kremi, sepse procesin tani e kam me do të dyja. Me patatet dhe me kërpudhat. Dhe me djathin, prandaj kam vendosur dhe dorezën, sepse do t'i marrë dhe do t'i vendos kështu bashkë. Ja, ta shohim. Sa shtresa të na bëhen, nuk ka problem. Dhe me njëherë pas patateve, do të shtojmë kërpudhat. Tani që i vendos në regull, duket që nuk janë aq shumë patate, se kur i bashkë në fillim, duken shumë patate. Shumë, me sa shofun, dy shtresa do të bëjmë ne. Gjysmat e kërpudhave. Nuk ka problem fare. Dhe gjysmat e kërpudhave në shtresën tjetër. Ja, kështu organizohen me atë sasi të patateve dhe të kërpudhave që kemi gati. Gati. Kremin e shto në mes apo në fund fare? Kremin do t'i shto në fund fare dhe do t'u në tavën në mënyrë që ajtë shkoj përdo. Vazhdojnë. Do t'u në tavën, kështu. Do t'a tundim. Këtu kemi miksin e djatrave, djat ka qkavall me djat. Po duke që kanë trajtë të ndryshme edhe në njërën se si ato janë grirë. Do e trazoj pak. Ka që ishtova shumë, ishtova shumë. Shumë mirë, vazhdoj me shtresën tjetër. Kështu është kur të pëlqen një produkt? Po. E te prom pak. E te prom. Me patatet. I vendosim në të gjithë si përfaqen, e përsërisim edhe njëherë nga e para, pra vendosim patatet, pastaj kërpudhat dhe sërish djathin. Sërish djathin, në fund patatet, kremin dhe djathin. A, patatet, një gjithë tjetër për patatet, nëse keni dëshirë, patatet mund t'i vendosim në furë me vaj ulliri dhe t'i pishni, jo t'i skuqni. Skuqja ka një shije tjetër, por edhe të pjekura dalin shumë të mira. Kështu që e bëni këtë si të doni, do me të alternoni ju si pas dëshirës tuaj. Për të fituar pak ko, ndërkohë që bëhen patatet në furë, ju realizoni kërpudhat. Skuqen kërpudhat, atëherë, tani Bruna. Po, Ida. Te kremi kemi shtuar edhe kripën. Po, djat, do të shtosh më apo jo? Do të shtoj nga lartë, pastaj. Sikur, po që të marrë edhe ngjyrën e bukur e drejtë. Te shtoj kremin dhe hapësirat që janë, janë krijuar enkas për të tepërtuar kremi në të gjithë si përfaqen, në të gjithë tavën, me thënë edhe në shtresat e tjera të patateve. E drejtë, edhe kështu do të bëhet lidhja, që do të jetë një tavë, një masë. Një masë kompakte ajo, kur ftohet, dhe si që thash, duhet që ta lëmë një dy orë të mira, që të ftohet, dhe pas të ta presim, në mënyrë që ajo të dalë një copë e bukur, një copë e plotë,
vete të duket bukur edhe kur serviret në pjatë. E mbushim. Është ngjashme në disa elemente me musaka? Po. Me gjitha të musakaja, unë i qëndroj gjithmonë dhe nuk i quaj asë njerë musaka, sepse i qëndroj gjithmonë asaj recetës tradicionali që ka vetëm një shtres patate poshtë dhe të tjera kja patat gjanë, mishtë të grirë dhe kjo është receta tradicionale e musakas. E drejtë dhe kemi sjellë këtu në Vila 24, nëse dëshironi, i riktheheni në kanalin tonë në YouTube, sepse aty nuk humbet asnjë nga recetat që ne përgatisim. Dhe në qoftë se ka kaluar shumë kohë, ju nuk kujtoni të gjithë përbërësit apo mënyrën se si e përgatiti Ida, i ktheheni me video dhe lehtësisht e gjeni dhe e realizoni. Shikon. E shikoj tani po e tund stavën që të depërtoj gjithandej i gjithë kremi që përgatite me mjellin semola. Se shof këtu po kryon të një siflus që kishte dëshirë të depërton të poshtë. Ja kështu e ndihmon edhe me një lukë që të shkoj gjithandej. Dhe nëse e lëm këtë 30 minuta, kremi do të depërtoj akoma më shumë. Dhe ne thjesht e vendosim pastaj në furt dhe do të apjekim për rreth... Le të themi që e do 5-10 minuta, një orë i do kjo tavë që të pishet tamam. Edhe djathin nga lartë. Mos të arëm që kremi ka gjalpin brënda, kështu që ka i ndyrën e duhur për të kompletuar të gjithë tavën. E drejtë, për këtë arsye ti nuk i shtove tjetër. Dhe bukur. Është gati. Gati, është gati për të vendosur në furë. Në furë, sigurisht. Në gjithatën e përfunduam pjesën tonë të parë të punës, atë që t'ju tregonim hap pas hapi se si ta përgatisni në shtëpit tuaja këtë recetë dhe byreçkat e ëmbla që Ida propozoi sot për ju. Ida bëri edhe recetat edhe punët e shtëpisë. Të lumshin duart, Ida. Atëherë, këtu? O, më vjen keq. Haruam sheqerin pluhur. Si e bëm këtë? Dhe mos të arëm që të përmëndim sërish edhe këto petës foliat nga në ranzi, që është një petë shumë e mirë, shumë cilësore. Dhe si për recetat të ëmbla, ashtu dhe për recetat të kripura e kemi perfekte. Ne i kemi testuar edhe recetat e ëmbla edhe të kripurat me petën sfoljat. Në paketimin që ju shihni janë 2 petë sfoljat, kështu që mund t'i përgatisni ashtu si që dëshironi. Byreçkat janë gati, Ida si gjithmonë nuk reziston pa e bërë atë ndarjen që ju të shihni edhe përmbajtjen. Mol, ara, sheqer kaf edhe kanel. Ide e shkëlqyer, Ida. Për të shoqëruar mollën dhe me petën sfoljat shkojnë shumë. Ç'të të them? E mrekullueshme je. Përshëndetemi me Idën nga Këndi Kuzhinës. Mirupafshim.